Evisa, përshëndetje, mi mbrëma. Evi, të përshëndes. Çfarë po ndodh? Si është situata? Më trego pak. Momentalisht ndodhemi para kryeministrisë, ku në fakt ka filluar protesta që në orën 17:00 dhe qytetarët kanë filluar të grumbullohen për të protestuar në lidhje me rritjen e çmimeve, në lidhje me rritjen e çmimit të bukës, të mallrave të tjera të konsumit, të karburantit gjithashtu, të gazit, ku kemi pasur një dyfishim të çmimit të tij, por gjithashtu edhe për rritjen e çmimit të energjisë elektrike që është parashikuar dhe që është paralajmëruar nga kryeministri Edi Rama. Në fakt ditën e sotme patëm një dalje të zëvendës kryeministrit zotit Ahmet, i cili bëri me dije se kryeministri Rama do të dalë dhe brenda kësaj jave do të paraqesë një plan në lidhje me masat që do ndërmerren për të mbështetur dhe për të qëndruar pranë shtresave në nevojë, biznesit të vogël dhe gjithashtu konsumatorëve familjarë, të cilët do të kenë vështirësi në lidhje me rritjen e çmimeve. Në fakt dua ta fokusoj vëmendjen tek protesta ku momentalisht ka dhjetra por edhe qindra qytetarë, të cilët janë bashkuar dhe operatorët i kërkojnë që të ofrojmë një panoramim të drejtë për drejtë se çfarë po ndodh në këtë protestë. Ndërkohë po shoh edhe avokatin Adriatic Lapa, i cili dua ta ndaloj për ta pyetur më shumë. Përshëndetje. Përshëndetje. Fillimisht faleminderit që pranove të flasësh, jemi drejt për drejt në Vision Plus. Mund ta thuash pse je në këtë protestë dhe cili është fokusi kryesor? Është rritur çmimi i bukës, është rritur çmimi i karburanteve, është rritur çmimi i gazit. Pritet rritet çmimi i energjisë elektrike. Unë nuk e di për çfarë mund të protestojë një njerëz më shumë se për kaq. Njërës e ndershëm dhe mund, pa ata që i bëjnë leket me punë të pista nuk u hynë në syu. Unë them për ata që i bëjnë me punë të ndershme. Ata që i bëjnë duke vjetë lekët e shtetit ose duke u marrë me punë të pista, ndosha nuk u duken shumë. Ne që i nxjerrim me djersë edhe na del shpirti në punë, sigurisht që mendojmë që këto nuk janë masat e duhura. Sigurisht që çmimet nuk i caktojnë qeveria në një sistem si ky që ne jetojmë. Absolutisht, unë e di këtë. Po qeveria ka të gjitha mekanizmat për të menaxhuar nivelin e çmimeve dhe ka gjitha mekanizmat për të pamundësuar rritjen e tyre në kohë kaq të shpejtë, pa na dhënë argumentat e duhura pse duhet rritet çmimi i bukës në Shqipëri sot, kur buka sot taksohet me 20%, me gjë një vend në rajon që takson bukën. 1. 22% e ka TVSH-n, Italia 4% e takson bukën. 23% ka Greqia TVSH-n, 10% e takson bukën. Me gjë një vend që takson 20% sa Shqipëria. Si mendon se do ta menaxhojë situatën, sidomos shtresa në nevojë, duke pasur parasysh se ajo e kalon më me vështirësi natyrisht situatë të rritjes së çmimeve? Cilat janë masat që duhen marrë për ta? 30 vite që dalin për hallet e kryetarëve të partive, të fillojnë dalin për hallet e fëmijëve të tyre dhe të mos i lejojnë që të heqin bukën e gojës. Familje që 64.000 familje që jetojnë me 40.000 lekë deri në 100.000 lekë të vjetra ndihmë ekonomike në muaj, mund të arrisë çmimin e bukës atij. Rreth 3.000 jetim që jetojnë me ndihmë ekonomike 3.000 lekë të reja në muaj, 30.000 lekë mund të arrisësh çmimin e bukës atij. Se 200 lekë duket pak për një njerëz që ka të ardhurat më dha, po për një njerëz që diskuton bukën është shumë. Adriatic, në lidhje me protestën e sotme, si e sheh, sa pjesëmarrës kishte dhe si është në optikën tënde? Ishte një në optikën time unë kisha dalë për të protestuar i vetëm, nuk për mua pak rëndësi ka sa njerëz ka. Unë protestën e kam individuale, e kam thënë që në fillim. Fakti që këtu që janë disa mira ju e pat vetë, do thotë që disa mira të tjerë kanë të njëjtin shqetësim. Po nuk ka, unë nuk kam dalë të nxjerr njerëzit çesheve për të kërkuar bukën e gojës. Njerëzit çesheve për bukën e gojës dalin vetë. Unë kam dalë vetë si intelektual i ri, për të ngritë zërin për një padrejtësi që unë e gjykoj se po i bëhet vendit tim. Kaq. Pas kësaj proteste, çfarë mendoni se do të ndodhë? Cilat janë pritshmëritë tuaja? Nuk ketë në një reagim në lidhje me këto rritje të çmimeve? Unë i lë kohë qeverisë si Adriatic, deri ditën e hënë të reflektoj, të merren masa, të diskutohet dhe nëse deri ditën e hënë nuk ka masa, unë prapë do jem këtu. Nuk e di a do ketë mira prapë, mund të ketë dhjetra mira, nuk e di. Unë ditën e hënë prapë në orën 5 jam këtu. Do jesh prap ditën e hënë. Ndërkohë sot çfarë po ndodh? Po shohim qytetarët cilët po largohen, në fakt momentalisht ishte një protestë e zhvilluar vetëm para kryeministrisë apo ndoshta keni menduar edhe të zhvendoseni më tepër? Keni një itinerar? Ishte një protestë fisnike, disa njerëzve e mira, njerëzve fisnik, të cilët siç e sheni, siç e shikoni nuk krijuan asnjë problem për qytetin apo për strukturat e shtetit. Kërkuan vetëm drejtat e tyre, besoj është krejt normale. Adriatic, falenderoj shumë dhe uroj të dëgjohen gjitha thirrjet tuaja. Faleminderit. Evin Fak, kjo është situata momentalisht para kryeministrisë, ku qytetarët kanë filluar të largohen, siç ju edhe mund ta shihni.
por duhet teksuar fakti se është një protestë që nuk ka një organizator, por janë qytetarë të thjeshtë të cilët kanë dalë për të protestuar dhe për të ngritur zërin për rritjen e çmimeve. Deri në këtë moment duket sikur është një protestë paqësore, megjithatë Klevisa, do lidhemi përsëri bashkë nëse do të ketë të reja për të na thënë, kështu që qëndro aty, të lutem, dhe do rilidhemi pas pak.